На епизоди на Песмовият сезон и трет подкаст влясим. Кам я тъфтувар, че еш специал, пранга факти. Сеш дикуш загоништ мерен пютия, да нук мерен пютия. Блени фалсим. Палем дея, пътя съм. Гуди, ке бър, но нихер интервиз, шум гуптимин, че ти еш и пютър жа дискос. Përveç këtyre ndërhyrjeve në për këto banaqet e ja, patjetër kam bërë intervista politike. Kam bërë intervista gjithmonë, ka shumë emisione që më ftojnë për të rrëfyer, sidomos për udhëtime, për jetën time, po edhe podcastet mirëfillta, për shembull, podcastin e parë e kam bërë edhe në disa rrethana të çuditshme me Lumir Abdixhikun, kryetarin e LDK-s, i cili po ashtu ka një podcast vetin. Dhe një ditë kur dikush më tha Lumiri do të bëj një intervistë, mendova që donte të bënte intervistë në opinion, dhe kur më shkroi dhe thash Lumir mund të vish kur duash. Më tha, jo, tha, duhet vish ti te unë. Po nuk po e kuptoja, tha, unë bëj një podcast dhe doja që ti ishti i ftuar në podcastin tim. A, tash, këtë nuk e kisha kuptuar, me gjitha të, me shumë kënaqësi, i shkova, dhe isha pranishëm. Tani kjo, dita e shfaqjes podcastit, që ne po regjistrojmë si zakonisht, përkon me ditën ndërkombëtare të Liris Medias. Po unë, duke sjell në kujtes herën e parë që jemi takuar, tek shkallët e palajt kulturës, më kujtohet. Do të kisha dëshirë dhe të pysja nëse në atë kohë, 30 e kusur vite më parë, tani më nëse ikën vitet, do të kishin të treguar pamjen e sot me të medjave, të debatit, të lullëzimit, po themi, të fjallës lirë në kuptimin që të gjithë kanë lirin të flasin gjë që e fituan që atëherë, po çfarë do ndryshoje në këtë panoramë? E para, po të kthesh 35 vjet mbrapa, duhet të kesh parasysh që ne kishim shumë ëndra dhe gjërat ishinim në sistem, në situash, në mënyrën e tyre më ideale. Edhe demokracinë ishinim në mënyrën më ideale, edhe parimet demokratike në mënyrën më ideale dhe lirinë e shtypit në mënyrën më ideale. E dyta, ne nuk kishim eksperiencë. Unë kam thënë gjithmonë, dhe kjo blen për gazetarët, blen për biznesin, blen për çdo gjë, ne mësuam duke ecur. Unë nuk mund të thuash që kisha një model. Kur unë jam bërë gazetar, nuk është se kisha lexuar ndonjëherë gazetën Zëri i Popullit, me përshtim gazetës Drita që lexoja pjesën kulturore, po themi, krimtarinë letrare. Kështu që kur unë fillova të bësha gazetar, nuk di asgjë, nuk kisha asnjë model. Sot një njerëz që vjen, e pëlqen apo s'e pëlqen atë që është përpara ti, po ka një model gjithsesi. Një model që mund ta përmirësoj, pra të bëhet më i mirë se ajo, ose një model që mund ta ndjeki. Çfarë do të ishte realiteti sot? Ka dy gjëra. Celiria e shtypit është shumë e vërtetë që sot është një kaos mediatik, gjithkush mund të fjet, gjithkush mund të bëhet gazetar, mjafton të kesh një llogari në Facebook, në Instagram, TikTok, mjafton të kesh një adresë për një media online dhe mund të bësh gazetar. Po është e dyfisht. Problemi i parë është dhe nuk dua ty në pjesën sepse duhet merrni një njerëz që është një avokat i drejtave të gazetarëve për të folur për këtë. Nuk duhet ty për pjesën raporteve me punën që bëjnë gazetarët, me lodhjen që kanë, me shpërblimet që bëjnë, që shpeshherë nuk ju paguan as rrogat, me pronar që i marrin, i përdorin për ca kohë, ikin prapë, dhe ky është një aspekt tjetër është presionet që vijnë nga njerëz fuqishëm politik të çdo lloji, përfshirë edhe të qeverisë suaj ose strukturave tuaja. Dhe problemi i tretë pastaj, që doja të fokusohesha më shumë, është problemi që lidhet me kaosin e krijuar në media. Ka dy probleme, ka një problem ndërkombëtar, ka dhe një problem tipik shqiptar, që gjithmonë është një degradim i atij problemit më ndërkombëtar. Parimi bazë i gazetarisë klasike ka qenë dy burimet. Ti nuk mund ta publikoje një shkrim po mos kishe dy burime, dhe në botë. Ti gjithmonë do kishe dy referenca. Edhe në kohën e gazetarisë më militante, po quhet gazetës koha jon, i jepnim të dyja palët, pra qeverinë edhe PS-n asaj kohë ose opozitën. Me kalimin e kohës, me daljen e medjave online, me rrjetet sociale, po sidomos mediat online, filluan ndërtohen njerëz në gjithë botën, po flas, të cilët japin vetëm versionin që atyre ju pëlqen. Pra nëse ai është një ekstremist i majt ose një ekstremist i djathtë, ndjek vetëm linjën e tij ekstreme. Nuk e pranon, e përjashton mendimin kundër. Kjo solli që shumë njerëz të mos i lexojnë dot të dyja qendrimet ose mos i dëgjojnë dot të dyja qendrimet, dhe ndjekin vetëm atë që ata e kanë më për zemër. Pra një njeri i majt ndjek të ekstremistin e majt, një djathtë të djathtin, dhe pjesa e moderuar, pjesa e mesit po vjen duke u zvogëluar. Kjo ka quar një lloj ekstremizmi. Në Shqipëri pasaj kjo përzihet me problematikën që vjen nga abuzimi me lirinë e shtypit, abuzimi flas me profesionin, jo me lirinë e shtypit, abuzimi me profesionin,
gjobënia që janë fenomene të frikshme në media. Unë kam thënë gjithmonë, unë jam gazetar, mund të kem pasur probleme të mia, shumë pak sesa kolegët tjerë, edhe për arsye të kohës gjatë që kam media dhe të momenteve ku kam dalë, po unë jam prapë mbrojtur. Kush e mbron një qytetar që del befas një media online dhe i thot 1001 fjalë? 99% për tyre të pavërteta, se s'po them dhe 100% pavërteta. Ku do ta gjej të drejtën këtë njerëz? Ku do shkojë të ankohet? Do të thënë, ky është një problem që digniteti i personit dhe në shoqërisë së Shqipërisë digniteti i personit nuk vlen fare. Do të thënë, duket sikur puna e madhe u lëndua një person, apo u lëndua një familje, apo u lëndua një grup, kjo s'ka asnjë vlerë. Fakt nuk duhet të jetë kështu. Nuk duhet të jetë kështu dhe shpeshherë un them që gazetarët, kuptimi klasik i gazetarit, jo gazetarit tani i media online, kanë një avantazh të madh. Ka të drejtën të gjykoj publikisht tjerët. Secili nga ne gjykon një njerëz, domethënë ne ulemi në një kafe dhe mund të flasim për një person tretë, themi është i mirë, është i keq, bëri këtë, bëri atë. Po një gazetar ka drejtën dhe avantazhin të gjykoj publikisht këtë gjë, përpara një auditori, përpara lexuesve të tjerë. Kështu që abuzimi me këtë privilegj të medias është një prej gjërave që personalisht më dhëm edhe më dhëm shumë. Ani kjo jetë që është krize përgjithshme, nuk diskutohet. Jo, kjo është globale, pa dyshim. Dhe fakti, ndërshumë fakte tjera, po fakti dramatik, për shembull që kur filloi spostimi i shtypit shkruar drejt online, dhe filluan të binin tirajet, që të gjithve ju kanë rënë tirajet, disa më shumë, disa më pak, po të gjitha gazetat e mëdha, edhe ato më me reputacion, kam pasur me tirazhesh dhe filluan të adaptoheshin duke hapur faqet e tyre online dhe filluan të bëjnë shkurtime. Pjesa e parë e trupës që u shkurtua dhe kategoria më e goditur nga shkurtimet brenda botës së shtypit të shkruar ishin ulëmtuesit e fakteve, fact checkers, të cilët u konsideruan të pa nevojshëm. Të tepërt. Të tepërt, sepse për të bërë hulumtimin e fakteve përpara se sa të jepet vistoja dalës një artikulli, do kohë, se do pyesësh të gjithë njerëzit që janë përmendur. Unë kam kaluar një proces të tillë me New Yorkerin shumë vite më parë, që ishte një hata, domethënë që të gjithë personat e përmendur në atë portret që më kishin bërë mua, që gazetarja shumë e famshme Jane Kramer i kishte cituar, janë marrë nga ajo redaksia. Është verifikuar deklaratë aty. Verifikimit, që të e pranon ti këtë deklaratë, e njeh veten tek këto. Dhe do jetë shkruar në këtë mënyrë dhe kjo deklarata juaj po regjistrohet. Nuk ka ndodhur edhe më kjo. Kjo është një procedurë që kërkon shumë kohë, ndërkohë që sot ka një shpejtësi aq të madhe të dhënies informacionit dhe çfarë është lajm i ri në mëngjes bëhet lajm i vjetër në darkë, sepse në drek ka dalë një lajm tjetër, saqë nuk ka më kohë për të verifikuar dhe pastaj goditja tjetër që tani më po bëhet gjithmonë më shumë mod. Rasti për shembull me Ray Treshin, nuk do të kishte ndodhur edhe me Ray Treshin, nuk do të kishte ndodhur në të shkuarën që të bëjë një reportazh pa asnjë verifikim të atyre gjërave që thoshte. Megjithatë gazetari Ray Treshit ka pretenduar që i qëndron gjërave që ka thënë dhe do ta nxjerrë reportazhin sepse për mua ishte e patolerueshme dhe e padrejtë që një reportazh i paralajmëruar të mos nxirret minimalisht duke bërë një argumentim që mund të shtyhet për të verifikuar faktet, mund të shtyhet për përfshirë palën tjetër, por jo ta ignorosh një anuncim të një gjëje që ishte bërë. Unë nuk e di këtë pjesë sepse me thëmë drejtën nuk e kam ndjekur në këtë aspekt, po di që ajo që ndodhi nuk do kështë ndodhë para disa vitesh. Pra që të bësh një emision ku të marrësh në përgoj persona të cilët janë të gjallë, janë persona publik, kanë një përgjegjësi për para gjithë dhe të mos kërkosh versionin e tyre të ngjarjeve ose të mos verifikosh çfarë thua për ta. Nëse ata i referoheshin mediave shqiptare në pjesën qendrore të tyre dhe të gjitha gjërat që kishin nxjerr nuk është që nuk janë publikuar në mediat shqiptare më parë. Kjo është pjesë tjetër e bisedës, se nuk do të zgjatim te kjo, po faktikisht jo
ishin referuar, po ato të gjitha ishin gjëra të marra nga këtu. O, po një media mund të referohet dhe, mediave lokale. Dhe, dakord, por në momentin kur ti merë nga një burim tjetër, një lajm ose një tërsi fakte shëntojnëza që janë problematike dhe asë nuk ju verifikon, dhe nga në tjetër, të njëtët viktima të atyre që ti ke marë, ti i ri godet pa bërë verifikim, kjo nuk të kështë ndodhë më para. E kjitha të nuk... Të e thash në këtë sens. Dhe pastaj pjesa kulmore fare, ishte mohimi i faktit që ndërko përgjigjet të cilat ata i këshën kërkuar, i këshën marë, dhe nuk i publikuar. Kjo është e drejtë e tyre, pasaj ti përfshin, apo mos i përfshin? Dhe që të mos i përfshin, është e drejtë e tyre. Mund tjetë e drejtë e tyre, dhe është një drejtë abuzive. Por është e drejtë e tyre. Por që të thonë që nuk i kemi. Jo, mirë, kjo pasaj kjo nuk qëndron. Po që të drejtën e tyre për të përfshirë ose mos i përfshirë funksion të investimimit që kanë bërë. Pa hyrë në detaje në këtë, po unë mendoj që këtu ka një revansh, po themi, të spektaklit, të nevojës për audiencë, të nevojës për të tërhequr sa më shumë vëmendje dhe për të ushqyer publikun me sa më shumë ngjarje dhe me sa më shumë interpretime të cilat e fusin publikun jo më në një marrëdhënie thonjza të mërzitshme me të vërtetën, po një marrëdhënie shumë të rrejse me gënjeshtrën, me fiksionin, me filmin, komplotin, konspiracionin. Është një model, nëse nuk po flasim për rastin konkret, po zgjerojmë globalisht. Jo, po e sola si shembull që është bërë, domethënë spektakël. Zhak Adeli ka një libër shumë interesant, që ka shkruar ndoshta 15 vjet përpara, Udhtim në të ardhmen. Një udhtim të ardhmen. Dhe ai parashikon që bota me zhvillimin e teknologjisë do të ketë më shumë skandale të bëra publike, më shumë transparencë për gjërat, por natyrisht edhe shumë më pak vëmendje ndaj skandalit. Pra i thotë që skandalin vetvete që sot përbën një bum dhe e trondit shoqërinë, 15-20 vjet më mbrapa do jetë një gjë fare e zakonshme që do marrë shumë më pak kohë, shumë më pak vëmendje se më parë. Kështu që nëse ne flasim për një situatë globale që shtrihet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe deri në Australi, pra po marr gjithë panoramën botërore, jeta është më e shpejtë, sikur se ju tha, nuk ka kohë për verifikime të mëdha, lajmi i mëngjesit vdes në darkë, vetë stili i jetës është bërë i tillë, vetë vëmendja e njerëzve është shpërqendruar, megjithatë kjo nuk do thotë që s'duhet ketë gjëra solide dhe profesionale. Vajza ime erdhi për herë të parë këtë vit në mbylljet e universitetit për të bërë një reportazh, studion për marrëdhënie publike, gazetari, investigim, shumë gjëra bashkë sepse ata kanë një degë të përfshira bashkë dhe kishte zgjedhur një temë që profesorët ja pëlqyen shumë se si fotografia ndikon në lajmet botërore dhe si mund të ndrojë trendin politik. Dhe kisha marr fotografitë e luftës Kosovës. Unë do t'i sugjeroja që një ditë ti merrni të tre fotografët që Kosova pati në atë kohë, që kanë bërë fotot e jashtëzakonshme të kopertinave të New York Timesit, New Yorker, Time, Der Spiegel e tjera, të cilat kthyen dhe kursin politik. Albright i thotë që i hodha përpara presidentit Clinton dhe Sandy Berger foton e Reçakut për t'i thënë kjo është paqja e Kosovës, pra ajo foto e Reçakut, fotografi që e ka bërë, ishte një intervistë. Dhe vajza më tha mbasi e mbaroi që shkolla donte 10 minuta e 20 sekonda reportazh, jo më shumë se 50 sekonda arkiv, asnjëri nuk mund të flasë mbi 40 sekonda në rrëfimin e tij sepse duhet ndërprer. Pra ka një studim për mënyrat se si funksionojnë gjërat, që ne nuk i zbatojmë sepse ne jemi edhe pak gazetar amator në kuptimin e mënyrës se si i kemi bërë gjërat. Pra e gjithë gjëja ndërtohet akoma me një shkollë skrupuloze që ti do të ecësh parë. Flas për gazetarinë anglosaksone, se nuk po i hy gazetarisë në vende të tjera. Deri ku janë akoma shumë skrupuloz në mënyrën e ndërtimit të një lajmi, të një reportazhi, të një gjëje. Në Shqipëri ka akoma shumë probleme, ka shumë kaos. Megjithatë duhet të thënë që po ta krahasosh atë periudhën më parë, sot ka ndryshuar. Për shembull, fillim viteve 2000, unë i pata thënë kur erdhi një reportazh, pata vënë një fenomen të çuditshëm. Në gazeta, në përrethe donin shkrime të gjata. Në Tiranë donin shkrime të shkurtra. Sepse jeta në Tiranë ishte më ritmike se sa në provincë. Pra në provincë, në gjithë rrethet ata donin një faqe shkrim që të uleshin e ta lexonin me nge. Në Tiranë i kërkonin ngushta. Kështu që ne filluam të adoptojmë faqen e parë dhe dytë për Tiranën me ritëm dhe faqet e tjera me shkrime të gjata për atë. Pastaj me kalimin e kohës kjo u zhduk edhe nëpër provincë, pra askush nuk ka. E njëjta gjë ka ndodhur me emisionet televizive. Për shembull, nuk ka ndodhur përpara unë nisja një emision dhe bëja 3 orë me të njëjtën temë.
Sot mua një emision një ore gjysë nuk më mban me një temë. Fus dy ndonjëherë dhe tre tema. Sepse ritmi i gjërave ka ndryshuar, aftësia e njerëzve për t'i thënë gjërat ka ndryshuar, flas për veten time, se nuk flas dot për gjithë emisionet. Bë vëmendja e publikut ka ndryshuar, unë jam munduar të bëj një kuptim përmes IPTV-ve për të parë sa minuta shifën emisionet ose përmes rrjeteve sociale. Është shumë e çuditshme. Për shembull, një emision i mirëfill politik që përpara ishte ai gjojeli i një emisioni televiziv, sot shifet midis 40 dhe 44% kosti. Flas me IPTV që t'jep dhe sekondat që shihet. Qose ti futesh një emision që flet për turizmin, për vendet në Shqipëri, ti shihesh nga 80 deri 83%. Pra është gati dyfishi i kohës efikase që një njeri shpenzon për të parë një emision tillë. Pra ndryshojnë gjërat, duan të shohin më shumë fytyra të reja, më shumë ritëm, ndryshojnë gjërat, është një botë krejtësisht tjetër në cilën po nuk u përshtatet, ngelesh mbrapa dhe nuk e kap dot. Megjithatë, për të kthyer tek informacioni dhe tek informimi, unë mendoj që njerëzit sot ndjehen më shumë të informuar, por janë më pak të informuar. Padyshim për këtë. Kur vjen fjala tek të pasurit të informacionit mbi një çështje X, pra ndjehen më shumë të informuar sepse ka shumë fluks. Por nuk janë domosdoshmërisht më shumë të informuar sepse e para është ajo që pra e kemi parë që e vërteta ka filluar të ndahet edhe të bëhet alternative. Pra ka një, jo ballafaquse. Ka një të vërtetë në llogoren X dhe një në llogoren Y, ka një të vërtetë në llogoren djathtas, ka një të vërtetë në ato llogore që ti zgjedh kur futesh në ato botën e internetit dhe je me grupin e ndjekësve të miqve të tu, ka një të vërtetë që e ka i tjetri përballë dhe në dukje ai rrjetet sociale krijojn kushtet për dialog, por nuk ka dialog. Ka vetëm hi dhe prit, ku secili pozicionohet me të vërtetën e vet dhe simpatizon me një lloj të vërtete dhe nuk ka asnjë hapje ndaj të vërtetës tjetrit, edhe si rezultat i pikërisht rënjes dramatike të kapacitetit për të dëgjuar. Pra, ka shumë më tepër kapacitet për të folë, sesa ka shumë më tepër hapësirë për ta lënë të shkruar ato që ti do të thuash, por nuk ka kontingjenti lexuesve ose shikuesve, ska durim, ska kohë, ska reflektim. Ne po konfundojmë dhe rrjetet sociale me mediat reale, se nuk duhet para disa kohësh. Po dhe mediat reale janë ndikuar shumë nga rrjetet sociale. Janë ndikuar shumë nga shpejtësia. Shikoj, shpejtësia për t'i kapluar gjërat me shpejtësi, për të thënë sa më shumë, për të dhënë sa më shumë, për kjo bie mbi cilësinë pasaj. Shikoj, para rreth 3 muajsh një kompani ndërkombëtare që merret me çekimin e fakteve në rrjetet sociale, në një studim Facebook verifikonte, mund mos jem 100% i sakt me shifrat, mund të kem një diferencë 2-3%, por në mos gaboj ishte 76 ose 78% të lajmeve që qarkullojnë në rrjetet sociale shqip-folse ishin totalisht fake news. 13 ose 16%, pra nuk jam i sakt, po ta çekoj, po se kam telefonin në vete, se e kam raportin e tyre, ishin me deformime, por që kishin një thelb, dhe ajo që mbetej duhet ishte diku te 5-6% që ishin relativisht të, sepse gjithmonë asgjë nuk është absolute, të sakta. Kjo i takon rrjeteve sociale. Në këtë aspekt po lëviz edhe pjesa politike. Për shembull, ju keni qenë politikan. Kur ju keni ardhur në emisionin e parë që un kam bërë me, po flas televiziv, sepse kemi folur edhe si kur ka qenë shtypi i shkruar, ju keni ardhur dhe keni folur për një orë gjysmë. E kam parë disa hera të gati 2 orë të emision, dhe unë kam bërë disa pyetje që në atë kohë konsideruan gati shokuese, si mund të ishin kaq të forta. Kur i shef sot ato janë pyetje fare të zakonshme. Pra ka evoluar dhe mënyra. Po nga ana tjetër, është zbehur aftësia e personave për të dhënë përgjigje. Duke hequr 4-5 politikan me eksperiencë, për shembull shoh ministrat tuaj, të cilët kanë zakon që dalin dhe flasin, japin një mesazh dhe kanë vështirë të përgjigjen pyetjeve. Hiq pjesën te kryeministria. Kjo natyrisht ndikon në thellimin e problemit. Do të thonë ti jep atë që do publikut, publiku merr atë që do, ai që nuk e do, nuk ta quan fare, pra ta refuzon. Por se pyetje përgjigjet ishin një tentativë
po flas një lloj thellimi, nuk po flas intervistë 2 orë, sepse kur vin 2 orë natyrisht përgjigjen. Po flas të shkurtër. Ishte një tentativë për shkuar edhe te publiku që të refuzon a priori. Pra ka një rënje në përgjegjësi të kësaj mënyrës. Duket sikur ti ja komunikon vetë dhe s'ke nevojë ta çekësh komunikimin tënd. Kjo vlen pasoj edhe filozofia e rrjeteve sociale, gjithë secili e shkruan sikur të jetë e vërtetë absolute në Facebook, do të ky është kështu, ai është ashtu, pse nuk e the kështu. Shumë edhe presioni ndaj medieve është i çuditshëm, po ta shohësh ti se si njerëzit ton, për shembull, pse nuk thua ti që filani është hajdut, që ky është kriminal, që ky vrau njerëz, që ky tjetri po vjet. Dhe po ti thua se shikoj këto duhen vërtetuar, atij i duket e çuditshme. Unë mendoj që edhe në këtë aspekt rrjetet sociale dhe mënyra e komunikimin në rrjetet sociale, e cila buron një masë madhe dhe nga komforti i anonimitetit, sepse shumë kush aty nuk është fare me emrin e vet, po vë një profil falso, vë një emër tjetër dhe lëshon të gjithçka do. Kjo është një filozofi e njohur e letrave anonime që kanë qenë dikur. Po jo, po ama diskurin e përgjithshëm në mexhelis, pra komunikimin në një mjedis ku ka të tjerë që deri përpara një kohe caktuar njerëzimin tërsi e konsideronte si një gjë realisht të më përgjegjësi, që kur dili e fillëncirin pritin nga shtëpia të vogël, ndiheshe përgjegjës, kishe përgjegjësi, si do ta si e mbaje ti emrin e edukatën që çon familja, familje, si i përfaqësoje ti prindërit të tu, çfarë mund të ndodhte nëse për shkakun tënd prindrit thirreshin në shkollë dhe i thuaj djali yt tha kështu ose tha ashtu, pra që aty fillonte. Edhe kur bëshin debate, edhe në vitet 90 në tavolina s'flas për se s'kishte media atëre vetëm televizion shqiptar ishte, debatet ishin shumë të përmbajtura dhe kjo lirshmëria për t'i thënë gjërat... Jo, po kishte edhe më thel. Po pra, po pikrish pra, sepse ishin më të përmbajtura. Tani, edhe në këtë aspekt, rrjetet sociale e kanë ndikuar shumë si mënyrë komunikimi, edhe komunikimin e lirë në për të njerëzve me njëri tjetrin, edhe komunikimin që bëjnë njerëzit kur marrin telefonin dhe shkruajnë, pavarësisht se i drejtohen një autoriteti shtetëror, pavarësisht se i drejtohen një person i publiku, një bindur që është më e zhveshur. Që po, është komplet që edhe ti ke plot mesazhe nga njerëz që mund të drejtohen pa u kujdesur fare, as të thonë mirëdita, as të thonë ndjes, as i gjë, po mesazhi direkt, o kjo o ajo. Dhe kjo pastaj është futur edhe në kuadratin e medias tradicionale. Shumë e hershme, Rama, është futur edhe në kuadratin e medias tradicionale dhe debatet në kuadratin e medias tradicionale janë shumë më tepër të orientuara nga të folurit sesa nga dëgjuarit. Nuk ka është vërtet. Është dramë, do të thotë që në për momente të tëra është vetëm një përpjekje për t'u imponuar që pritse po e them unë në një garë që dëgjusi sipas meje dhe unë besoj që kjo është një nga arsyet pse shumë teleshikues tërhiqen nga televizioni vit pas viti dhe më mirë preferojnë të ndjekin copza që janë Reelsa 1 minutë gjysmë ose në YouTube që janë pikante, çfarë tha ky, çfarë tha ai, sesa të rrinë përpara televizionit dhe të shohin këtë imponim edhe këtë dhunë. Kjo është histori shumë e hershme, në fakt është diku rreth fillim viteve 90. E kam biseduar edhe me të tjerë, edhe pse askush nuk i hyn aq shumë. Televizionin, fillesat e tij konsiderohej një mjet edukativ. Pra supozohej që personi që dilte në televizor, personat që flisnin në televizor, do ishin elita e shoqërisë që mundoheshin të diktonin pjesës tjetër të shoqërisë për zgjedhjen më të mirë të saj, më selektive të saj. Në vitet 90, sidomos holandezët parë dhe amerikanët me shtytjen e tyre filluan të kuptojnë që njeriu donte të shifte vetveten në televizor. Pra nuk donte të shifte profesorin e klasës që i thoshte gjërat më të mira dhe edukonte, por donin shifnin vetveten dhe filluan dhe lindën realityt. Realityt kjo ishte koncepti. Ti mund të merri edhe një njerëz pa ndonjë formim të madh dhe një njerëz pak skandaloz, e fusi aty brenda, por ky njerëz fillonte të rrihte vëmendje sepse gjithë secili gjente edhe pasqyrimin e vetvetes. Hapja e realitive e humbi rolin edukativ televizionit dhe po të vëshëre sot, moshat më dha më shkruajnë,
nuk nxirret këy në televizion se nuk është edukative. Në fakt ti që nuk parë mundëni, këtë gjuhë përcaktuar në Europë dhe shtetë bashkuar të Amerikës fillim viteve 90, në Shqipëri erdhi diku nga mesi viteve 2010, po kjo gjë ka ndryruar tani, nuk e kemi në dorë. Pra televizori është bërë një mjet për të parë vetveten. Për fatin e keq, dalja e rrjeteve sociale do ta zhvlefsoj televizionin pikrisht për këtë gjë, sepse televizioni nuk ruajti, po e quaj pjesën e tij elitare, por është tani një zgjatim i rrjeteve sociale që prodhon dhe për këto rrjete sociale në vetvete. Prandaj është kjo rritja e madhe e YouTube-it që njerëzit plus komoditeti që ti e shef kurdo e çon, nuk ka nevojë më për orare fikse gjë. E dyta është çështja e grupimit që shohin. Ne kemi dy kategori, gjithmonë kam diskutuar dhe me miqtë mi. Kemi brezin e telekomandës dhe brezin e touchit. Do të thonë, Shqipëria ka rreth 1 milion afërsisht po e quaj pensionistë dhe njerëz mbi një moshë caktuar, se nuk janë gjithë pensionistë, të cilët jetojnë në kohën e telekomandë. Unë përfshijem vetë në këtë grup, do të thonë, pas telekomandën në dorë nuk shoh dot televizor. Po vajza ime, jo vetëm emisionet, po dhe Netflixin e shef në celular. Do të thonë, e ka celularin më komod, pavarësisht se është format i vogël, e bën, është stili jetës i tillë. Dhe ti duke shkuar drejt këtij stili jetë, më gjithmonë duke urritur, këta shkon gjithmonë e më shumë drejt kësaj. Problemi vetëm është kam pas gjithmonë këtë shqetësim që njeriu duhet të përshtatet me kohën, se ndryshe nuk e përballon dot. Ndryshe koha është gjë më pamëshirshme. Koha është gjë që të lë më shumë mbrapa se çdo gjë tjetër. Dhe gjithë tentativa është për të bërë këtë. Ndërkohë që për gazetarin, nëse më lejon, kisha një gjë. E kam pyet gjithmonë veten personalisht që vjen një kohë që ti do të rriqesh. Kem mbushur gjë, ke bërë gjithçka. Kam thënë ç'a bilanci do të bëj. Përveç kam prodhuar ca libra, ca emisione, kam sjellë ca intervista, kam bërë ca portrete. Në fund fare kam thënë që bilanci vetëm që dua ti bëj vetes është a kam lënduar shumë njerëz. Sa njerëz kam lënduar? Mua, për shumë. Po ty nuk ta quaj fare lëndim sepse është pjesë e përditshme, po ka njerëz që ti lëndon dhe pa dashje. Ka dhe me dashje, po në rastin tim besoj që kryesisht pa dashje. Dhe vras mendjen një herë dhe them sa njerëz kam lënduar dhe a do jenë këta njerëz? Disa prej tyre jetojnë më, se nga njëri lëndon pa dashje, rrethanat, nuk i di gjërat, ose kur merr kot, ose mosha ndikon, a do jenë këta njerëz sikur të ishin gjallë gjithë ose edhe ata që janë që ta kuptojnë që ka qenë një gjë që ka ndodhur dhe sot të ta falin këtë gjë. Domethënë, sot që jam në këtë moshë, mundohem gjithnjë më shumë ta shoh këtë gjë që lëndo sa më pak. Nuk kam për të harruar kurrë njëri që sjeton më dikur isha 25 vjeç. Ai ishte dekan i një fakulteti, pati një sherr me mua dhe me preçin, dhe unë i turra me shkrim gjatë që është qyta spiuni sigurimit të gjitha. Mbas edhe i kishte bashkëpunuar sigurisht se di se nuk kurse ne i kishim gjërat e sakta atëherë. Por reagimi për njerëshëm, mlefi për ta goditur atë njerëj, për ta lënduar që ishte moshën e babait tim, domethënë. Luajse pe ishte një njerëj që unë kisha njohur edhe për sot kur e kujtoj mbien keq dhe unë nuk kam ku t'i them fal sepse ai sjeton më. Nuk mund t'i shkoj te varri dhe them fal për atë gjë. Po vite më mbrapa e kam ndier dhe kam thënë gjëja vetme që mund të kesh një gjë, po do që ti jesh në paqe me veten tënde, është mundohu të lëndosh sa më pak njerëz, se të mos lëndosh është e pamundur. Domethënë gjithmonë do prekësh dikë, do përballesh me dikë, do i biesh në qafë dikujt pa dashje, sikurse edhe të bien. Ktu me që jam në këtë reflektim, po shtoj diçka, jo për të lënduar, po thjesht për ta prekur si pjesë të punës që bën ti, sepse faktikisht pjesa kryesore, po themi, aktivitetit që është emisioni, se bën edhe shkrim her pas here, bën edhe libra, po flas për këtë. Tek emisioni në një farë mënyre puna më e madhe e një mikpritësi ose një si thuhet në Shqip, moderatori apo si mund ta quash rolin që ka personi që rri atje dhe fton të tjerët dhe nxit debatin mes të tjerëve, puna më e madhe është bëhet, mendoj unë, deri në momentin kur fillon emisioni. Aty do të përgatitja elementët, bashkimi i njerëzve aty, zgjedhja e temës etj. Aty pjesën më të madhe të punës e bëjnë ata që janë të ftuarit. Dhe këtu ka një dilemë lidhur me lëndimin, sepse faktikisht për shkak të mënyrës se si zihen kazani i shoqërisë së sotme në përgjithësi dhe gjithë ato që folëm më parë, njerëzit vinë me këtë
me këtë me pozicione të strukturuara. Me këtë zjarr. Jo, jo, pozicione të strukturuara patjetër, po vin me këtë zjarr që zihen dhe aty fillon ajo lufta mes tyre. Dhe në atë vorbull që krijohet aty, lëndohen shumë njerëz. Patyshim, lëndohen shumë njerëz. Ktu tash ti është pyetja. Domethënë këtu është momenti për të bërë një diskutim, domethënë që sa duhet toleruar kjo në emër të lirisë të gjithë për të thënë atë që mendojnë, dhe sa mund të vendoset një filtr në këtë për të thënë që shiko, këtu mund të thuhen të gjitha, mund të mbahen të gjitha pozicionet dhe mund të bëhen të gjitha polemikat, po këtu lëndimi kështu pa asnjë fre i njerëzve në daç midis jush dhe në daç për ata që janë këtu fare, nuk është diçka e toleruar. Kjo është relativisht e pamundur. Unë jam përpjekur dikur, kam folur edhe me strukturat e tjera televizive, sepse zakonisht dalin akuza në televizion dhe kam thënë, shikon, zgjidhja më e mirë që mund të bëjmë nëse në kohë reale jo gjithmonë çeket, megjithëse unë mundohem të më verifikoni këtë se thoni. I kam thënë bëjmë një investigim mbrapa. Pra dikush thot këtë gjë, dikush thot këtë gjë, bëhet një investigim dhe para emisionit tjetër thua shikon, ne verifikuam këtë gjë dhe na doli kështu. Po shumë e vështirë. E para s'kemi kapacitete, e dyta nuk është shumë i kollajshëm investigimi. E treta, ritmi që the veti punës nuk të lejon që ti të rikthesh mbrapa, pra mbyllet ai kapitulli sa gjë dhe të ecën në një kapitull tjetër. Prandaj them që aty je pak i pamundur që ti të mbash anë ose të bësh. Dhe dyta, un jam paqetuar me këtë rol edhe në raportet personale. Për shembull, shumë herë njerëz që më kanë sharm, kanë thënë, kanë shpifur për moni, prapë i kam marrë në studio sepse konsideroj më të rëndësishëm emisionin sesa raportin personal me ta. Ju jeni politikan. Unë e di që këto vite, që kur keni hyrë në politikë, se s'po flas përpara, ka njerëz me të cilët jeni therrur, ka njerëz që kanë shpifur për ju, ka njerëz që i keni sulmuar egër dhe pastaj prapë e pajtuar me to. Apo s'është kështu? Kjo është pjesë e strukturës dhe lojës politikës. Unë quaj një lëndim me qëllim, domethënë të nisem për të lënduar me qëllim, të nisem për të bërë diçka me qëllim për ty, të nisem të ngrej një emision të tërë për të goditur një person i cili në qoftë se ai e meriton, absolutisht s'kam asnjë vrasje ndërgjegje. Po flas në qoftë se ti bën diçka dhe edhe e te kalon. Ismail Gadareja ka një parathënie të jashtëzakonshme të viteve 80 në librin Në tragjeditë e Eskilit. Dhe ai flet pikërisht për raportin e të drejtës. Lavjerësi i drejtës asnjëherë nuk qëndron aty në fund ku duhet të qëndrojë. Gjithmonë kur ti e çon të drejtën nga ana e tjetrit, ai e shtyn dhe vjen prap nga ana jote. Pra, çështja është sa i balancuar do jesh ti për ta ruajtur këtë drejtë. Për shembull, sot mund ta them, edhe se dia mund ta them burrin, se nuk është burri, në fakt është detyrë. Unë nuk mbahem si njëri që kam shkuar të sulmoj njerëz për gjoba, për presione, për gjë të tillë. Kjo s'më ka ndodhur. A e kam bërë gabimisht ndonjëherë se e kam menduar? Padyshim, se secili nga ne gabon. S'mund të them kurrë që s'kam gabuar, por nuk ka qenë qëllim në vetvete. Ti sot ke një gazetari të tërë që ka qëllim vetvete këtë gjë. Që ka background tjetër pastaj mund ta ketë. Unë në këtë rast jam sot në një rol që nuk dua të shtyhem shumë në ato. Jo, po edhe kjo është aq e thellë. Kemi mia për këtë pjesë, sepse për këtë arsye bile mendova që ishte interesant që ta diskutonim, të diskutonim këtë temë duke lënë hapësirë për shiko, pash një debat tuaj me Lubonjën të vitit 2003-shit, e pash në këto rrjetet sociale një përmbledhje vitit 2003 në opinion. Sot jemi 21 vjet mbrapa. Nuk e dija e pat, atë ishte një debat tuaj për çështjen e sipërmarrjes dhe për identitetin e majt apo e djathtë që diskutoheni ju me Lubonjën. Ti e kupton që 21 vjet mbrapa ne jemi po në të njëjtin diskutim. Duket sikur ka ecur shumë, sikur ka ndryshuar shumë gjëra. Po jemi po në atë nivel. Sepse Lubonja është po ai. Jo, po s'ka rëndësi, edhe debati po aty kthehet prapë. Po tani unë me që u përmenda këtu, unë një gjë mendoj që për një gjë mendoj që s'kam deri tani të paktën, dhe shpresoj që deri në fund s'kam asnjë arsye për të qenë pishman lidhur me të tjerët, që unë asnjëherë nuk kam goditur të tjerët me akuza të natyrës penale. Se është shumë e rëndësishme kjo. Në një moment të caktuar, për shkak të mënyrës si zhvillohen
këtu ose në çdo arenë si zhvillohen ngjarjet, si rritet tensionet e tjerë, njeriu edhe e kapërcen. Dakor? Edhe unë kam pas disa momente kapërcimi, kam qenë ndjes në ndonjë rast. Sepse në shumë vite nuk është keq përkundërzi, është së shëndetshme të dish kur po shëndet ndjes. Por një gjë është kapërcesh duke lëshuar një fjalë të tepërt ndaj tjetrit. Një gjë tjetër është kapërcesh duke e goditur tjetrin në familje. Pra, për shkak se un kam një betejë me ty politike dhe për shkak se një nga dy do fitoj, nuk fitojmë dot dy sepse jemi kundërshtar, të të hyjmë në shtëpi edhe do të filloj të telendis në sy të publikut familjen, edhe të merrem me njerëzit e familjes, një kjo. Dhe dyta, të godas duke të etiketuar me epitete që janë penale. Hajdut. Në qofse dikujt i thua hajdut, është një akuzë penale. Pra, dikujt në një moment kapërcimi, mund t'i thuash idiot, është një opinion. Po t'i thuash hajdut, t'i thuash kriminal, t'i thuash i korruptuar, t'i thuash kështu ashtu personalisht, kjo është një gjë që unë nuk e kam bërë dhe nuk kam në këtë aspekt asnjë gjë për të bërë pishman. Dhe këtu mendoj unë, duke u kthyer te ajo që the për Zhak Atalin, mendoj unë që këtu e gjithë kjo inflacion kaq i madh. Fjalësh janë fjalët e fundit, domthonë në momentin kur ti dikujt i ke thënë vrasës, në momentin kur ti dikujt i ke thënë hajdut, në momentin kur ti dikujt i ke thënë kriminal, në momentin kur ti dikujt i ke thënë trafikant, në momentin kur ti dikujt i ke thënë drogaxhi, i ke thënë të fundit, nuk ka më asgjë për te asaj. Kur dhe gjithë kjo inflacion ka bër për fatin më të keq që këto fjalë të mos bëhen peshën, të bëhen zakonshme, të bëhen si buka e përditshme e para. Pra, të krijojnë një shembull skandaloz, sepse vërtet, dakord, un kuptoj atë dallimin midis televizionit si një dritare nga ku dikur predikohej sqima shoqërore etj., një dritare ku ka edhe përputhen, ka edhe puthen. Por megjithatë, prap influenca e njerëzve që dalin atje, që janë figura publike, nuk duhet neglizhuar. Në momentin në ti je figurë publike, në momentin që ti del në atje në ekran dhe bën një gest apo thua diçka apo normalizon diçka që normalisht nuk është e normalizueshme, shumë njerëz që të ndjekin e marrin dhe adoptojnë të gjë. Në momentin që gjithë figurat publike mediatike të Shqipërisë janë në ekran dhe normalizojnë në këtë farfeje gjithë këtë grup fjalësh që janë kaq të rënda dhe janë kaq ekstreme, kjo normalizohet në të gjitha shtresat e shoqërisë dhe të gjithë kundër të gjithëve, sa herë që kanë një ankesë për të bërë, ai ish hajdut. Dhe fundit ky normalizim bën sjell tjetër atë që sollet si shembull, që vërtet rritet, vërtet ka shumë më tepër transparencë, në sensin që sot është e pamundur që të fshehësh një fakt. Jo, është e pamundur. Çfarë do të thotë? Fakt ose shpifje nuk ka rëndësi, po do ta hedhësh në rrugë një fakt, ti nuk e fsheh dot. Nuk është si dikur që do dilte te televizion shqiptar, s'mund të dilte, do dilte dhe koha jon, ose do dilte. Po ta bllokoj edhe aty, s'kishte ku dilte më. Sot kjo është e pamundur. Apo jo. Dhe kjo bën që të normalizohet dhe skandali. Pra, duke pas kaj shumë inflacion, skandal, nga cilat, shumë bëgjësohet ti nuk e di shifrën, po 70%
gjenjeshtra dhe 20%. Ky është fenomen botror. Botror, po flasim. Amerika ka bërë komision për të hetuar këtë influencë në botror, po flasim tani dhe për këtu dhe për botën, sepse ne si jemi pjesë nga por, un bashkohem 100% me ato që them fillim që çka ka bota vjen këtu, po këtu pastaj ka një degradim. Po egzaltohet, nuk degradohet, domethënë egzagjerohet dhe shkon në ekstrem. Se ne jemi shumë më domethënë si thosh irracional në pasion. Dhe të gjitha këto e vën si thosh në një farë mënyrë përpara përgjegjësisë cili ndonë ne në aspektin që fëmijët tanë në këtë klim, në këtë influencë nuk të kenë më asnjë shans që të kuptojnë diferencën midis fjalëve dhe të kuptojnë peshën e fjalëve. Jam bërë fjalët pa peshë fare, u lësho fjalë ai duhet kriminal. Jam dakord, po do më lejosh të kthehem prapë te tre argumentat që dha. E para, njëherë kultura e politikës shqiptare që herët u fokusua me akuzat penale personale. Ju thoni që unë nuk e kam bërë personalisht dhe unë tani s'ta çekoj dot gjithën, po marr të mirë që fjalën tuaj. Por duhet keni parasysh që ju përfaqësoni një forcë politike e cila në momentet caktuara ka bërë këtë gjë. Dhe nuk mund të thuash që s'ka ndodhur. Pra edhe kur ju keni qenë kryetar po edhe përpara se keni qenë kryetar. Pra të ndaj qendrimin personal nga kultura e përgjithshme personale. Qendrimin personal, po. Kur flasim për një kulturë të caktuar publike politike, kjo kulturë instaluar në Shqipëri nuk është në Kosovë. Shkojmë e shohim Kosovën, e kam ndjekur nuk është. Ka filluar atje edhe në Maqedoni, ka filluar, atje, por atje ka qenë më solide. Atje, domthonë Kosova, ne kemi diskutuar shpesh herë edhe bashkë ndikur. Kosova dukej si Anglia atë kur e shikoj nga Shqipëria. Patjetër. Në kohë që edhe në Kosovë është ka dalë shejtani nga shishi. Po ka filluar dhe kjo gjë se shoh. Domethënë hajdut është bërë atje fjalë që problemi i dytë është që në Shqipëri këtë gjë kanë favorizuar shumë dhe mungesa institucioneve solide prej 30 vitesh. Domethënë këtu kur ti shef që askush nuk reagonte, nuk kishte probleme, natyrisht që mllëfi vjen në shtohet dhe akuzat shtoheshin. Dhe ka shumë raste për shembull që është në hajdut njërit apo tjetrit, është duk skandale, pastaj ka dalë realisht e atill çështja. Domethënë këtu posu hapën është pak më e komplikuar, pra nuk është një çështje me shikim. Jam dakord sepse që thua hajdut 100 vetave dhe pastaj ti dali 10 vetave, kjo nuk do të thotë që të 90 të tjerët janë po ashtu, po si ka dalë akoma. E pare njërë këtu është krijuar një klim, edhe gjithë që bizneset janë hajdut, politikanët janë hajdut, njerëzit e medjave, ku e di unë, janë të blera po të shitur, kjo ka qenë një perceptimi përgjithshëm, tek i cili të gjithë ne kemi ndikuar në kohë caktuara, në pozicionet caktuara, kur ka ndryshuar pozicion. Kjo ishte diskutim. Edhe e dyta është puna që atë lejohet sot, atë delë sot gjithë shka, po përdushim delë gjithë shka, po njëkohësisht kjo dalje gjithë shka, ka stimuluar mënyrë tjerë zakonqve, kryesisht globalisht, se Shqipëri ishë akoma minorene, teknikën e minimit të reales duke e mbushur atë me gjëra jo të vërteta. Pra duke e bërë relevante të vërtetë. Unë kam thënë dhe gjithmonë ka qenë një thënie që qofse ti thua 99 vërteta dhe një gënjeshtër, në fakt ke thënë 100 gënjeshtra. Kjo e hum vlerën e fjalës, kur flas kur e bën për kastile. Dhe kjo gjë ka çuar sot që futen lajme fake pikërisht për të ulur, pra është një lloj spini që bëhet për të ulur vlerën ose peshën e reales. Unë ditem këtë që për ta mbyllur këtë pjesë. Unë ditem këtë që unë personalisht akoma dhe tani që po flasim, jam shumë kurioz sepse nuk kam asnjë arsye që të mos besoj informacionin dhe insistimin e vazhdueshëm që ne kemi nga aleatët, dhe sidomos nga Shtetet e Bashkuara për penetrimin e aktorëve të tretë edhe në Shqipëri, ku nuk është Serbia, nuk është Malizi, nuk është Maqedonia e Veriut, ku influencat dhe janë zyrtare. Dhe hapësirat e penetrimit janë më të mëdha nga ana e aktorëve të tretë, Rusia e të tjerë, po marrim Rusinë radhë parë. Dhe ku nuk ka dhe një simpati për Rusinë ose një, nuk mund të thuash këtu që këtu ka një grup që megjithatë informacionet që na shtyn edhe në ngritjen e atij komisionit ad hoc për të luftuar influencën malinë
në media online, sidomos online, janë të habitshme. Do më thënë, dhe si, dhe të cili është shqecimi, është pikërisht ky. Shfrytëzimi i frymës së skandalit, skandalit, po. Për të perpetuar skandal, dhe për të diskredituar komplet, faktikisht, gjithë sistemin demokratik në Shqipëri, gjithë institucionet, gjithë autoritetet, gjithë partit, e për të krijuar kaos. Dua të kaloj tek një gjë tjetër që mos humbasim më shumë kohë në këtë, se përpara kamerave është ndërveprimi paranormal që kemi, kështu që ta shfrytëzojmë këtë. Një pyetje që mund të interesoj shumë, besoj unë atyre që ndjekin emisionin, dhe që nëse e shef, dhe me siguri e shef, në mënyrë të vazhdueshme evolucionin e opinionit, si e gjykon vetën, si ka evoluar opinioni në raport me fillimet e veta, dhe si e shefti sfidën e vitit që vjen, në raport me nga janë atë vetë kritikën që ka njëriu, kur çdo njëri që merret me punë do që ta përmirësoj, në raport patjetër me presionin e përgjithshëm që ka, sepse është një hapësirë me kompeticion, po dhe në raport me këtë rrezikun që folëm deri tani të rritjes influencës medjave jo tradicionale dhe të vëmendjes publikut. Është, kjo është gjëja që më shqetëson më shumë, fakt, kaloj shumë net, ose është sidomos kur jam në udhtim duke parë statistikat, kryesisht marr rreth 500.000 adresa IPTV-sh për të parë dhe sa minuta është jetë emisioni, më shumë për të bërë krahasim brenda emisioneve, pra një emision politik me një emision jo politik, një emision që ka shumë lidhje me aktualitetin, me një emision që s'ka shumë lidhje me aktualitetin, dhe ka ca gjëra në fakt që mund t'i them, edhe pse s'është ndonjë sekret i madh. Krasuar me fillimet e ti, emisioni ishte një emision strikt politik. Po jetonim një shoqëri politike. Në qofë se ti dilje në Shqipëri në viteve 90, fillim viteve 2000, në çdo kafe të fshatit... Kur ka filluar për e të parë? Në 1997, 27 vjetë për para. Ti gjeje njerës të cilët kafe në fshatit ndajshin PD, PS dhe diskutimi i vetëm i kafes fshatit ishte kjo. Sot 30 vjetë mbrapa, ky pejzaj nuk ekziston më. Duam apo s'duam ne, për fatin tuaj të keq si politikan, po dhe për ne që si media që jemi marrë me politikën, njerëzit janë shumë më tepër të lidhur me problemet e veta. Unë vi nga Shishtaveci për shembull para disa muajsh. Në kafen e fshatit Shishtavec, ngjit me Shishtavecin, ishte fshati tjetër, ishin 6 huaj dhe 2 shqiptar. Nuk ishte më ajo kafja klasike me 20 shqiptar që ndajem PD-PS dhe diskutimi një natë përpara ishte diskutimi kryesor. Në 2008 unë kuptova që duhet të futesha me një emision të përditshëm, duhet ikja nga një javë, një herë në javë i debatit klasik politik, ishte një zëvendësim i parlamentit, në një emision pak më të gjerë. Pra doja të shkoja nga politika e cila po fillon të jetë shenjat e para fare minore të problemit, të krizës, në një emision më të gjerë. Dhe fillova të ndërtoja një emision mbi baza tematike. Për fat keq sot, kur bëj analizën e dy viteve të fundit, për arsye të presionit lajmit ditës, këtij që thua shpejtësisë, emisionet janë rrudhur vetëm ngjarje dite dhe kryesisht ngjarjet që janë politike. Kjo ka rralluar temat, kjo ka rralluar të ftuarit. Kjo ka zvogëluar numrin e të ftuarve, duke krijuar një deja vu tek publiku. Kështu që unë jam përpara dilemës, nëse duhet të shkoj në një hapje edhe më të madhe se ajo që kisha për të kapur një publik sa më të gjerë, apo duhet të jem sa më agresiv për të mbajtur lidhur këtë publikun pak më të vogël, më politik, po që natyrisht ka dhe vendimarrje më të madhe. Kjo dilemë nuk është dilemë e vogël. Një moment mendova që zgjidhja vetme ishte ta mbaja këtë publikun pak më të vogël, më politik, duke e ruajtur këtë strikt emisionit dhe duke alternuar me një prezencë time në rrjetet sociale për të ruajtur këtë pjesën tjetër të këtij publiku tjetër. Dhe duke e bërë këtë gjë në mënyrë instinktive, se nuk është e bërë një analizë madhe, më rezultoi që ky publiku tjetër i rrjeteve sociale është disa herë më i madh se publiku i televizionit. Dhe këtë gjë ndjen edhe në marketing, ka shumë njerëz që vinë edhe kërkojnë marketing në rrjetet sociale, që unë nuk e bëj vetëm atje, që unë nuk e bëj atje, dhe jo aq shumë në televizion. Pra kjo tregoi që ne kishim publik më të gjerë. Kjo është dilema më e madhe që unë kam për sot, po më shumë për vitin tjetër dhe atë vitin tjetër që ju that. Domethënë, a do të flasun një publiku sa më të gjerë? Kur i flet një publiku sa më të gjerë, ti duhet të kuptosh që publiku nuk jeton as me Edi Ramën, as me Sali Berishën,
as me i lirë me jetën, janë pjesë e jetës tyre, por nuk është jeton vetëm me këta, po jeton shumë më gjerë. Jeton dhe me të bujtinën që është atje, edhe me një pamje të bukur të Shqipërisë, edhe me një debat që bëhet për një ndeshje futbolli që dikur ka lënë gjurmë. Për shembull, po kujtoja se ndroi jetë Vaso Todo, po kujtoja për shembull që ai më ka sjell flamurin ndeshjes Gjermani-Shqipëri 67. Unë kam bërë një emision të jashtëzakonshëm me Ismet Bellovën, Besnik Dizdarin, personalitete, Mikel Jankun, Vaso Todon, Petrit Kumin që ka bërë foton e golit të Gjinalit, që su quhet. Pra, ishte një emision i jashtëzakonshëm kur ti je shef sot. Edhe personazhet e ftuar. Këto personazhe në emisionin tjetër ishin emision për gratë, ishin 8 gratë nderuara që vinin nga gjitha fushat e shoqërisë. Sot të hënë, të martë, mërkurë dhe të enjtë, ti do kesh një jetë persona se do të flasësh për çështjet e ditës. Çështjet politike, njerëzit politikë janë rralluar sepse nuk ka shumë shikueshmëri. Dalje e politikanëve se fillojnë recitojnë, nuk kanë personalitetin, ose krahasohet me 4-5 politikanë që kanë më shumë personalitet dhe vinë me një eksperiencë 30 vjeçare. Kështu që unë jam në një dilemë që nuk është dilemë e vogël. Dhe këtë dilemë ti nuk ja ngarkon dot askujt. Ti mund ta konsultosh me një mik, me një shok, me i tafërt, me bashkëshortë në shtëpi. Por në thelb, kjo është një dilemë që e ke ti në kurriz. Do ti do ta marrësh vendimin se çfarë do bësh me këtë. Dhe pak a shumë, kjo të shtyn drejt një personi të rrjeteve sociale më shumë se sa drejt një personi televiziv, sepse ti e ndjen që tërheqja, vëmendja, atraktivia është në këtë pjesë. Ndërkohë ti ruan me fanatizëm këtë pjesën tjetër se thua e kam pasur këtë gjë dhe s'dua ta humb. Në fakt, nuk është se po e humb unë, po humb ajo vetë në shoqërinë shqiptare. Po unë bajo vetë, do më thënë shoqëria shqiptare është më diverse, më e relaksuar, do s'do ti, do më thënë, shiko, njerëzit sot janë pak naqër me qeverinë ngrienikin. Kanë zgjidhjen e tyre, do më thënë, nuk funksionen. Është një shoqëri tjetër, ne shpesher, ndoshta ne kemi gabimet tona jo të vogla, që nuk e kemi kuptuar asnjëherë pjesën e të rinjve. Janë të shkolluar, vinë nga jashtë, bëjnë shkolla shumë të mira, vinë këtu dhe bien me të njëjtin grup i cili fal rrethanave në fillim viteve 90 pati mundësinë të pozicionohej shumë mirë vetëm politikisht, plus biznese në gjëra të tjera. Media. Të cilët në media padyshim, pa diskutim media, shumë biles media, të cilët nuk e kuptojnë dot më ritmin e këtij brezit të ri. Dhe faktikisht ky është në fakt mëkati më i madh që ne si shoqëri po bëjmë ndaj të rinjve. Duhet ishim shoqëri më e hapur për të kuptuar që të rritë sotëm janë ndryshe nga ne. Unë këtë nuk e këtë gjë nuk e ndaj fare, sepse unë mendoj që të rinjt një i ri që të ka diçka për të thënë dhe ka diçka për arrin çaj. Jo, por patjetër. Do të thë që nuk e bën, nuk është nuk është. Po them që s'kemi patjetër që bën. Nuk është i bër për ta bërë. Jo, por problemi është që ata nuk kanë atmosferë, jo që kush është i zoti nuk e bën. Shiko, në këtë aspekt prap unë nuk jam dakord pse se tani dhe besoj që se ne kemi pas foli, kemi pa diskutu këto gjëra shumë kohë për para. Unë gjithmonë e kam pas thënë edhe të kam thënë edhe ty që momenti kur politika do spostohet nga qendra e gravitetit të darkës, që do ndodhte do ketë filluar Shqipëria të jetë bën jetueshme, sepse do ketë edhe gjëra të tjera. Po, punte veta, fiks. Punte veta dhe duke pas punte veta do ketë shumë më tepër dëshirë që të ti drejtohet ekranit për të parë gjëra që nuk janë o e vrau, o e preu, ose do gjej alternativë ndaj ekranit, o e bëri ose do gjej alternativë ndaj ekranit. Dhe fakti që filloi një erë re me emisionet për vendet e ndryshme, me emisionet për qytetet, me emisionet për budion. Si për marjen, si për njerëzit, për personazhet. Dhe që kjo erë re faktikisht tregoi që këto emisione janë më të ndjekura se sa emisionet politike. Janë më të ndjekura të gjera, po ata që jetojnë me politikën janë më të fiksuar me emisionet. Ata nuk diskutojnë, unë po flas për audiencën e përgjithshme. Po. Tregon se publiku nuk është se do rri aty përpara ekranit vetëm kur ta ushqesh me të keq. Do rri përpara ekranit dhe kur ta ushqesh me të mirë, pra për të japësh gjëra të mira. Gjithsesi, për të ndalur pak tek kjo pjesë mund të jetë interesante për të tjerët me së bashkë dhe unë kam dëgjuar në gjithë këtë trajektorën e emisionit ka pasur shumë intervista kështu me tek persona
diçka më të ndryshme dhe mos gabohem. Nuk di. A them në një sekret që je duke përgatitur dhe të nxjerrësh një libër për intervistat. E mbyll apo? Shumë intervista. Do ishte, po këtu nuk duhet të bësh politik. Nëse bën dot pa bërë politik. Cilë kanë qënë personat 2-3, një, nuk ka rëndësi, që do jenë ndjerë vërteti përmbushur dhe i knaqur nga intervista? Dhe cilët kanë qënë intervistat mërzitshme? Duhet të ndash në dy gjëra. Duhet të ndash intervistat që bëjnë njerë një jetë. Me personajet cilët ti për syet punës dhe të angazhimi tyre i ke marrë një periud të gjatë kohë dhe shumë intervista. Pra duhet ndajmë intervist tjerë zakonqë, në kësëtërë intervist me Jusuf Rionin. Po është një njetë. Ishte dhe vetë një intervist që i ka dhe në gjithë gjithë jetës ti përfshi dhe shtypin përëndimor. Po përmënd intervistën me Geraldinën. Ishte jerë zakonqë, po ishte një njetë. Po përmënd për shumull intervistën me... Jusuf Rioni është në këndvështimin tim, unë nuk i kam njohë të gjithë, po në bodën time shqiptare, shqiptari më Europian që ka shkelur tokën shqiptare. Dhe do shta më eruditi që unë kam njohur. Më Europiani... Këta janë persona që ti nuk i përsëri do të më. Do më thënë, ka persona që një moment saktuar tjetës tyre, reflektojnë se ajo që ne folim për lëndimin e tjetrit, dhe befa se për shumë kanë të qëlluar një intervist me Fadil Hoxhën, liderin komunist të Jugoslavis për 50 vjetë që ishte intervista ndoshta e vetme që a i ka dhenë, i cili akoma në fund të është ka ca gjëra që s'ti themë se më duke sigur të rathtoj ishë Jugoslavin. S'kishte më ishë Jugoslavi, por e njëri ishte besnik i botës ti derin fund dhe nuk donte të fliste. Kanë intervistat me Ismail Kadaren, kanë qënë tjerë zakonshme. Kam një seri të tërë, mund tjenë bidh vjetë, për tisa për e tyre tjerë zakonshme. A personat politik, pa dyshim Berisha, Nano dhe ju, përbëjnë atë treshen që kanë pasur intervista nga më të mirat, edhe pse shumica e tyre intervistave kanë qenë intervistat fokusuarat e përditshmëria. Ne po flasim për intervista që të bëjnë, të motivojnë... Më thuaj një intervist mërzitshme. Intervistat mërzitshme ka pa fund. Ka pa fund, do për thënë. Po si të them tani se duhet të kujtoj me emër, po ka intervista kur sa fillon intervista, ti fillon dhe të merrosh. Të duket si një gjë që me zi e shtynë dhe është ka shumë. Ka shumë, për ka më të mërzitshëm janë në debatës sa në intervista. Po të thosha unë shpesheri që i shof në sy dhe them, ka që pullala mund tjetë, se nuk më duke njerës kur i takon janë më normal. Si ka mundësi që fute në një rol sa vjen punat e debati dhe ndrojnë komplet. Do më thënë, ti shë një dy botë ndryshme, ti shë një botë normale kur e ti e bdorën, kur flet me ty, flas njerës që nuk i njeve, se njerës që i njeve, ti e di transformin e tyre. Dhe pefas në studio, a i kthehet në një pozicion krejtësisht tjetër, dhe ti thua, ka mundësi që njeriu mund të transformohet kështu. Do më thënë, është një nga dilemat që e shof më të çuditshme. Dhe më thënë, është komplet tjetër njëri, ose të ka thënë gjë tjetër dhe aty më banë që dërim tjetër. Intervistat mërzishme, du të avras më ndonë, po ka shumë, sepse që kur hapin gojen, janë njërës të ngurt, janë njërës të së thonë asgjë, janë njërës të tja di përgjigjen pa filluar akoma. Pasaj ti e ndjenë bësh nervos se do që ta mbyllësh sa më shpejt, nërkoj tjetër i fletë gjithmonë më gjatë, sa më shumë tjetë mërzishme intervista. Mbaj më njërë Alistair Campbell, naftoj në një, jo Alisteri, po ambasadore britanike, në një mëngjes pune me Alistair Campbellin, parë se të fillon të tishtë aktiv Shqipëri. Dhe më pyeti, cilat janë emisionet tue që keni bërë të fundit, dhe unë i thash kisha një emision për integrimin Europian. Dhe thasi ishte, i thash më shumë se boring. Nuk e di pse një njeri që do ishte në shtëpi duhet ta shifte atë emision. Ishte shumë boring. Dhe e kapi e qeshur, e thua shpesh të thash, e them sa herë se ndjej vetë mirë, sepse testi që duhet të bëj, edhe kur jam studio, e mendoj vetën si një shikus në shtëpi. Po të kem telekomandë, a do ta shifja atë emision? Dhe po që se unë zuta shifja, për çfarë një shikus tjetër duhet ta shohë, edhe pse ti ngajherë detyrohesh ta bësh për balancë, sepse ka shumë gjëra sepse e bën një gjë. Ka shumë emisione bori, ka shumë pak njerëz interesant. Zakonisht janë interesantë ata që flasin një herë, nuk flasin shpesh, që kanë gjithë filozofinë e jetës tyre ose gjithë atë gjën që vin ta sjellin. Kurse njerëzit që bëhen repetitiv, natyrisht që janë mërzitshëm, shpesh janë boring. Ka njerëz që kanë një atraksion në të folur. Ka dhe ca gjëra të çuditshme. Ne para ca kohësh, ka rreth 4 vjet, a 5 vjet ndoshta, bëm me një kompani nga më të mëdha botërore një focus grupe, pra bëm një studim me focus grupe, 8 grupe nga 8 veta, mosha të ndryshme, gjëra të ndryshme për të parë.
Dhe unë aty zbulova ca gjëra që nuk I kisha ditur dhe që më befasuan. E para zbulova që nëse ti brenda përgjigjes që flet, jep 2-3 teza dhe kur I pyesnin brapa focus group-et çfarë të mbetin mend nga kjo, nuk e riprodhonin dot. Kur ti u thoshe vetëm një gjë, ata arrinin ta riprodhonin gjën. E dyta ishte raporti midis asaj që ata pretendojnë që duhet jetë dhe asaj që realisht kanë. Pra kur I pyesje nëse fjala korrupsion është e mirë apo e keqe, 93% është e keqe. Kur I pyesje nëse ti do mbarosh një punë dikujt ose ai do të mbaroj ty një punë, do të jepje lek, 80% e quhen normale. Pra ata e shifnin një gjë për te tyre, nëse I pyesje fjala oligark është e mirë apo e keqe, 80% është e keqe. Kur jepje një listë me 18 persona, ku fusja dhe biznesmen gjithë donin të bëheshin si Çet Kastrati ose Zamir Mane. Do të thonë zgjedhnin si pjesë parë. Pra ka një shumë e çuditshme mënyra se si funksionon njeriu vetë dhe se si reagon. Unë e kam menduar këtë edhe e di që kjo ju prek dhe ju sepse pavarësisht një diferencë të vogël moshë ne jemi rritur një brez. Shqipëria ka një ngërç që lidhet me mënyrën e të menduarit. Mendoj unë, mund ta kem gabim. Edhe pse brezi I viteve 90 është brezi I bër vetë. Pra në mbi bazë një kuraje si përmarrje se kurajo doje që të futesh në politik, kurajo do në të në biznes që të merje rrugën të bëje biznes, kurajo do në të nga zëtërinë ato rëthana që ishin, pra kishtë e një këdo shkuraj. Por ne kemi sot dominancën absolute të shoqërisë shqiptare, njerës të rritur në vitet 70-80. Politika, biznesi, këta e njerësit më të fuqishëm. Në vitet 70-80, ne jemi rritur në një shoqëri komplet absurde. Ne dilnim mjes dhe thoshin, na thoshin jemi vendimi I lumtur në botë dhe thoshim jemi vendimi I lumtur në botë. Me njëri tjetrin ne dinim që ishim më të lumturit. Me njëri tjetrin ne e përqeshnim atë regjim. Ne jemi rritur në kufit e uris gati. Mos shif Tiranën, po flas në të gjithë Shqipërinë. Kështu që vjen një brez I cili kurajon për të kaluar një moment të dobët, jo për fajti, ose cili ishte faji ynë, e tej kalon, po gjithmonë e ruan frikën e rikthimit mbrapa tek e keqja. Fëmijët tanë që janë rritur në kushte më normale nuk e vuajnë kaq shumë këtë gjë. Për ta bota është më normale. Frika e kthimit pas te një pjesë e madhe këtij brezi është e çuditshme. Mendoj që kjo dhe besoj dhe ju e keni ndjerë këtë gjë. Mendoj që kjo mund të shtrihet edhe në nivelin evropian në një sens tjetër. Unë mendoj që një nga arsyet e rënies së cilësisë së politikës dhe të leadershipit dhe të përfaqësimin ndërsi, dhe të reputacionit të politikës, dhe të vetjes për çfarë të mirash zotrojnë vendet e zhvilluara europiane, është rezultati I faktit që ata që gjykojnë sot, ata që vendosin sot, janë I pari brez që nuk ka parë luftë. Dhe duke mos parë luftë, lufta I duket si kur shofin Netflix e kanë shumë më të vështirë që të ndjenë shqetësuar se mund të kthehemi mbrapa. Dhe patjetër që ky është rreziku I madh që brezi që nuk pa komunizëm, që nuk e ndjeu se çfarë është presionin e komunizmit. Nuk e ndjeu se çfarë është. S'ka rëndësi sa thellë, sa cekët, po që nuk e pa atë gjën si që zgjodhëm këtu, e ka shumë vështirë të kuptoj që sa ndryshe janë disa gjëra dhe që sa keq do ishte sikur gjërat që janë shumë ndryshe dhe që nuk I vlerësojnë të humbisnin. Jo pa tjetër, po kjo vlen edhe për majmënd në 92-shin kur Bill Clinton u bë president I Amerikës, diku një 8 muaj mbrapa, New York Times I publikoj, në 93-shin, publikoj një artikull të jashtëzakonshëm. E gazetari thoshte që Clintoni po mundohet gjithmonë më shumë në sjelljen e tij timitoj Kennedy-t. E kishte edhe një idhull John Kennedy-n. Problemi thoshte që ajo që I mungon është pesha që Kennedy-t I jepte përballje midis dy superfuqive, se në 93-shin nuk kishte më, kishte një Amerikë të fortë dhe nuk kishte. Pesha e rrezikut që tjetë. Dhe në fakt politikanët e luftës ftohtë, qen politikanë që duhet merrnin vendime kryesore, jo administrimin e jetës përditshme të njerëzve, siç ndodh sot me politikanët. Problemi taksave, I financimeve, kjo jo. Po duhet merrnin vendime në një moment kërcënimi atomik. Për ata duhet ishin njerëz që në moment caktuar duhet thoshin do luftojmë ose do përballemi. E prandaj ishin lidera që të fortë. Dilnin mbi bazën e një kërcënimi, duke qenë mbi bazën e një kërcënimi, mbi bazën e një presioni, ishin njerëz që në moment caktuar kishin formim. Për shembull,
Muam ka qelluar e ja them dhe njerëzve edhe pse s'është ndoshta shumë etike. Ti intervistoi Giulio Andreotin. Ishte njëri jashtëzakonshëm, një nga njerëzit më të zgjuar që un kam parë në njërin jetën time. Dhe më ka qelluar tisha në një drek me jo drek un tek për tek, po më të madhe me Matteo Renzin dhe niveli i gjykimit dhe informacioni që ai kishte ishte fare minor në raport me peshën që kishte për shembull Giulio Andreotti. Besoj ju e bëni krahasimin midis presidentit sot në Francë, s'u duat ju fusë sepse jeni politikan dhe Mitterrandit ose s'po them dhe Shirakut. Pra pesha e këtyre njerëzve vinte nga fakti që këta ishin njerëz jo vetëm që kishin parë luftë, jo vetëm që kishin parë rrezik, por që duhet ishin përgjegjësit kryesor për të mbrojtur popujt e tyre nga i kërcënim atomik, nga një përplasje shumë e fortë midis grupime. Dhe kjo i jepte një personalitet shumë fort. Sot pjesa më e madhe e politikanëve, dhe kjo do vlej edhe për politikanët që po vinë në Shqipëri më vonë, janë administratorë. Janë administratorë të jetës përditshme. Janë administratorë që zgjidhin problemin e taksave, problemin e kësaj, problemin e asaj, por nuk pritet që të marrin vendime të mëdha dhe për gjëra të mëdha me peshë të madhe. Kjo e ka bërë më relevante politikën, më të thjeshtë, natyrisht dhe rrjetet sociale këto të gjitha. Nuk është më pesha e dikushme. Edhe këtu, brezi që vjen nga 90-ta, vjen në një presion tjetër. Patjetër që ka një bazë e gjitha kjo në sensin e peshës dhe të përmasës leadershipit të një gjenerate që menaxhoi gjithë kërcënimet e luftës ftohtë, që menaxhoi dinamika të tjera me gjeneratën që sot duhet menaxhoi një dinamik tjetër që menaxhon dot emigrantët, që ka dhe kërcënim shumë të madh në vetvete. Por përsëri, nëse do të merrnim në mënyrë të abstragonim liderët e djeshmës dhe t'i vendosnim në makinën e mishit të rrjetet sociale, të konsumit, thua dha ata do ishin kthyer më normale. Tjerë, nuk e di a do t'i rezistonin, a do t'i rezistonte ajo parsmoria e artë gjithë kësaj. Mirë, se janë kohë të ndryshme, padyshim. Kështu që është edhe puna e kohës dhe është edhe diçka që e thoshe shumë bukur në një libër për leadershipin, e thoshe shumë bukur ish trajneri i Arsenalit Arsene Wenger, thoshte kemi kaluar thoshte nga një botë ku leadershipi ishte vertikal, në një botë ku leadershipi ishte horizontal. Pra nuk ka më vertikalitet. Gjithçka është horizontale. Por njëri nga fundi i botës merr telefonin, bam, të lëshon një silur drejte në telefonin tënd dhe ty të plas silurin në dorë edhe ai s'do më ditë fare ore çat duket vetë aty. Po, në një këndvështrim, kam përshtypjen kështu ka qenë gjithmonë, por shifja një dokumentar shumë të interesant për Churchillin dhe më intrigoi mbyllja e tij. Kur e mbylli, gazetari tha, Churchilli lindi në Londër, tha, në një kohë kur në rrugë kishte karroca dhe ndriçimi ishte me gaz. Shkonte dikush ndiste ndriçuesit me gaz. Dhe iku nga kjo bota kur njeriu kishte çuar anijen kozmike në hapësirë. Pra, brenda jetës së një njeriu, evolucioni dhe zhvillimi teknologjik është kaq i madh, flas sidomos nga shekulli 20 e këtej, dhe zhvillimet teknologjike sillin zhvillime shoqërore shumë të forta, shumë radikale dhe këto janë gjëra të para. Megjithatë, un insistoj një herë dhe kam pasur bindje që njerëzit e bërë vet janë njerëz më të zot. Njerëzit që kanë dalë momente të caktuara janë njerëz më me karizëm dhe gjithmonë janë më të prirur që të kenë rol leadershipi. E kam parë dhe në momente delikate, kam vërejë që të njëtët personaje që i kam gjetur në momente kyçet historisë të tyre 35 viteve, ata rikthehen prapë kur ka një moment delikat. Në të rishton dhe trinje, sepse kjo është dialektike. Por në përgjësi jam po ata. Ti jam bëdhe me Churchillin, nuk do jam bëdhe me ty tani. Edhe duhet bëjnë pytit fundit. Cila është diferenca midis intervistave që më bënd ti mua dhe intervistës që të bëra unë ty tani? Unë bëjmë intervjuës politike, dhe unë duhet japësh. Ja, flasim për... Jo, duhet japësh përgjigje për çështje që ti menaxhon. Kurse këtu është një lloj reflektimi, që nuk është se nëse kemi bërë në intervjuë, ka qelluar një intervjuë për jetën tënde që kemi reflektuar për këtë gjë dhe kemi folur edhe për fenomenet. Intervista të tilla janë shumë të rralla. Po sigurt të thosha tani se nuk mund të ta mbyllim këtë pa ja kujtuar gjithë tjerëve që ne jemi ata dy që na shohin në kontekst tjetër.
Po zhë të tosha që kjo është diferenca me disë mënyrës si një djathë trajton një të majtë dhe si një majtë trajton një djathë. Nuk besoj se është kjo, por në qofë se ne do reflektonim çdo ditë me fenomenet, nuk do kishim kohë që të mereshim me fenomenet. Kështu që kam përshtypjen, intervistat tona në studio janë gjithë tjetër. Ky është një bashkëbisedim dhe format krejtësisht tjetër, është format i këndshëm,